بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء الله والمرسلين. Me emrin Allahu të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit, falëndërimet më të sinqerta janë për Allahun e madhruar. Paqja dhe bekimet Allahu që ofshim bi profetin Muhammed, bi familjen e tij të pastër, bi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit e profetët e Allahut. Të dashur vëllezër dhe motra, ju përshëndes të gjithë me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, bekimet, mirësitë dhe mëshira Allahut qofshin mbi ju. Në ajetin 8 të surës Taghabun, Allahu i madhruar thot: Bismillahirrahmanirrahim. Fa aminu billahi wa rasulihi wa nuri alladhi anzalna. Wallahu bima ta'maluna khabir. Besoni në Allahun, në të dërguarin e tij dhe në dritën, në Kur'anin që ju kemi zbritur. Allahu e di mirë çdo gjë që ju bëni. Përveç çështjeve të shumta që Kurani i shenjtë na flet, na udhëzon, është edhe çështja e ashpërsisë së zemrës, e cila është një sëmundje shumë e rëndë, shumë e rrezikshme shpirtërore. Për këtë çështje, pra për ashpërsinë e zemrës, në ajetin 74 të surës Bekare, Allahu i madhruar na thot: Por pas kësaj zemrat tuaja u ashpërsuan dhe u bën siguri, madje edhe më të forta. Në të vërtet, ka gur nga të cilët burojnë lumenj, ka të atil që qahen e nga të cilët rrjedh uj, madje ka edhe të atil që rrëzohen nga frika e Allahut. Allahu nuk është i pavëmendshëm ndaj veprave tuaja. I mrekullueshëm pra ky ajet u drejtohet bijve të Izraelit, pra për çështjen e ashpërsisë së zemrave. Të flasësh për ashpërsinë e zemrës, për pasojat që sjell ajo, për arsyet dhe motivet që çojnë në ashpërsinë e zemrës, është diçka shumë e rëndësishme dhe asnjëherë nuk duhet neglizhuar. Sepse kjo gjendje, pra ashpërsia e zemrës që e godet dhe e mundon njeriu, ndikon negativisht në sjelljen e njeriu me Allahun, me familjen dhe me shoqërinë ku jeton. Ashpërsia e zemrës do të thot ngurtësim i saj, do të thot mungesë e butësisë edhe mëshurisë dhe e mëshirës në të. Ashpërsia e zemrës do të thot mos për ullje e zemrës para krijuesit të saj, Allahut fuqiplot. I ndjeri Eroditi, komentuesi, juristi, autori i tefsirit El Mizan, Sejid Tabatabaj, Allahu qofti knaqër më të, ka thënë: zemrat e ngurësuara janë ato që nuk i nënshtrohen të vërtetës dhe nuk preken, pra nuk ndikohen nga mëshira. Ska dyshim se ka ekziston një lidhje e ngushtë ndërmjet ashpërsisë së zemrës dhe largësisë nga Allahu fuqiplot.
Ekziston pra një lidhje ndaj pra nërmjet ashpërsisë së zemrës dhe shkujdesjes dhe mungesës së vëmendjes ndaj madhështisë së Allahut fuqiplotë. Prandaj Allahu i madhruar thot për Beni Israilët në Kur'an se ata u sprovuan me ashpërsinë e zemrës si pasoj e mos besimit dhe e kryrën së veprave që nuk i përqen Allahu fuqiplot. Në jetin 13 të surës Majde, Allahu i madhruar thot, për shkak se ata e thyen beslidhjen e tyre, ne i malkuam ata dhe u bëm zemrat të ashpra. Ata i kanë shtrembruar fjalët e shkrimeve të shenjta dhe kanë harruar një pjesë të mirë nga ato këshilla. Ti, o i dërguari im, i drejtohet profetit Muhammed Allahu, ti për herë do ta vëresh tralltinë e tyre, përveç një pakicë të tyre. Pra, falu afajet dhe mos i qorto. Sigurisht, Allahu i do punë mirët. Prandaj pra, duke parë të thënit të Allahut fuqiplot, është e nevojshme që të theksohen, të dihen shkaqet dhe motivet që çojnë në këtë sëmundje pra të rrezikshme, që është pra ashpërsia e zemrës. E cila nëse një njeri preket nga ajo, ai do të ketë pasoja negative, nga të cilat është edhe dëbimi, largimi nga mëshira e Allahut të plot fuqishëm, që ne të gjithë urojmë, dëshirojmë që Allahu të na përfshi në mëshirën e tij. Mirë po, ashpërsia e zemrës është kap që në largon nga mëshira e Allahut fuqiplot. Por cilat janë shkaqet e ashpërsisë së zemrës? Ajetet kuranore, hadithet e profetit Muhammed sallallahu alaihi wa alihi dhe të familjes së tij të pastër, Ehli Beytit alaihim salam, që janë udhërrëfyes për mbar njerëzimin, na zbulojnë njësër arsyesh dhe shkaqesh që çojnë në ashpërsinë e zemrës së njeriu. Shkaku i parë është thyrja e premtimit dhe shkelja e besës. Në ajetin 12, që cituam të surës Maide, thuhet, për shkak se ata e thyen beslidhjen e tyre, ne i mallkuam ata dhe u bëm zemrat të ashpra. Pra ajeti na thot qartë se shkak i mallkimit të tyre, që ishin pra vita e Izraelit, dhe i ashpërsisë së zemrave të tyre ishte pra thyrja e premtimit dhe shkelja e besës. Ndaj, që i dhamë për daj Allahu të fuqiplot. Sepse Allahu e ka marrë besën nga njerëzit para se të vinin, pra, në palca, në korrizat e korrizat. Dhe ka marrë pra besën premtimin se ata do të jenë besimtar, do të besojnë në Allahun e vetëm të pashoj, nuk do t'i bëjnë aty, do t'i shoqërojnë ortak, pra do të jenë mëkëmësit e Allahut në tokë ashtu si që të shironi i malli Zotë. Thyrja e premtimit dhe shkelja e besës për
është një nga shkaqet e ashpërsisë së zemrës. Në shumë ajete në Kur'an flitet pra për Beni Israilët, duke përmendur mosbesimin e tyre, vrasjen e profetëve nga ana e tyre, prishje dhe shkatërimet e tyre në tokë dhe gjëra të tjera për të cilat ata u bën të njohur dhe ende janë të tillë, si që shohim sot pra, edhe në Gaza apo në Rafah, shkatërimet e tyre pra ndaj popullit dhe vëllezërve tanë musliman në Palestinë. Mirë po, nëse e lexojmë Kur'anin me vëmendje, do të shohim se kjo çështje ashpërsisë për të zemrën nuk është e veçantë vetëm për bijtë e Izraelit, por e përfshin të gjithë njerëzit, duke përfshirë edhe ata që besojnë. Dhe këtë e dëshmon ajeti 27 i surës Anfal, ku Allahu i madhruar thot, Bismillahirrahmanirrahim, ja ju helledhina amanu, la të khunu Allahe, wa rasule, wa të khunu amanatikum, wa antum të alamun. O ju që kene besuar, mos e tralltoni Allahun, pra duke shkelur besën, duke thyrë premtimin, duke kundërshtuar atë, duke mos ju bindur atij. Pa mos e tralltoni Allahun dhe të dërguarin, e mos i tralltoni amanetet me vetdije. Pa ndaj kemi edhe në kujtes. Nëse jemi vërtet besimtarë të devotshëm, pra kemi kujdes edhe nga tralltia ndaj Allahut, ndaj të dërguarit, të mos i tralltojmë amanetet tona, gjithmonë të jemi me të vërtetën. Pra nëse ne e kundërshtojmë të vërtetën, nëse ne e fshehim të vërtetën, atëherë kemi tralltuar Allahun, kemi tralltuar edhe të dërguarin e tij. Shkaku i dytë i ashpërsisë zemrës është shpresa e gjatë dhe të qenit i kënaqur me jetën e kësaj bote. Shpresa e gjatë dhe kënaqësia në jetën e kësaj bote konsiderohen nga arsyet e ashpërsisë zemrës, si thuhet në ajetin 16 të surës Hadid, ku Allahu i madhruar thotë: a nuk ka ardhur koha për besimtarët e vërtetë që zemrat e tyre të përulen, të friksohen para këshillave të Allahut dhe para të së vërtetës që ai ka shpallur, e të mos bëhen si ata që ju është dhënë libri më parë? Pra ata që ishin pra edhe bijtë e Izraelit, të cilët pra për shkak të ashpërsisë së zemrës, Allahu i mallkoi dhe i largoi të bëjnë nga mëshira e tij. Me kalimin e një kohë të gjatë, zemrat e tyre u ngurcuan, u ashpërsuan dhe shumë prej tyre janë të babindur. Pra prandaj ju besimtarë, mos u bëni si ata, keni kujdes. Në një hadith thuhet se Allahu i tha profetit Musa a.s. O Musa, mos shpreso gjatë në këtë botë që të mos të të ashpërsohet zemra. Njeriu me zemër të ashpër, zemërgur është largë meje. Pra, shpresa e gjatë ku njeriu hamendson se do të jetoj për gjithmonë në këtë jetë. Kjo shpresë gjatë çon në ashpërsinë e zemrës. Dhe si thotë dhe hadithi që Allahu i drejtohet profetit Musa, thotë që
njeriu zemër ashpër, zemër gur, është larg Allahut subhanahu wa ta'ala. Është transmetuar nga prisi besimtarve, nga Imam Aliu alayhis salam, se ka thënë: mos shpresoni për një kohë të gjatë, sepse do t'ju ashpërsohen zemrat. Por, fatkeqësisht njeriu kur bëhet më dylek, harron veten e tij, harron se do vdes, nuk pyet për askënd, i pëlqen vetja, e humbet sensin e mëshirës dhe mëshurisë, butësisë, dhe kujton se ato para që kanë do ta bëjnë të përjetshëm. Asë dhe një herë, është një iluzion i rem. Ose gënjej mendja, bro, atë njëri. Gjithashtu, në një hadith tjetër, transmetuar nga Imam Aliu, paqja qoftë me të, kush shpreson se do të jetoj nesër, ai shpreson se do të jetoj përgjithmonë. Kush shpreson se do të jetoj përgjithmonë, atij i ashpërsohet zemra. Ai ka mall për këtë botë dhe nuk interesohet për atë që i ka premtuar Allahu i madhruar e i lartësuar, pra që është xheneti. Pa kjo është shpresa e gjatë, pra, ashpërson zemrën, njeriu harron Zotin, harron vdekjen, dhe harron ato që i ka premtuar Allahu pas vdekjes. Është diçka e natyrshme se njeriu që shpreson gjatë në këtë botë është i kënaqur me të, gradualisht pra ai do të harrojë kohën e largimit prej saj. Kohën e largimit prej dynjas për në jetën e vërtetë. Në këtë mënyrë ai nuk do të jetë i përgatitur për atë kohë që do ta lërë, do ta braktisë këtë dynjë, domthonë. Kjo për shkak sepse ai u kap fort pas kësa jetë, punon të vetëm për këtë jetë, dhe e harroj, pra, kalimin në jetën e vërtetë, që ajo është jeta e vërtetë, dhe jo kjo. Këtu jemi në fushën e sprovës, Allahu na ka mirësuar që na ka sjellë këtë jetë të shohim begatitë e ti, që të nësë provoj se qëfar do të bëjmë ne me begatit Allahot, si do të shfrytëzojmë ne mirësit dhe begatit Allahot, ku do të shfrytëzojmë ne mirësit dhe begatit Allahot. Pra ndar pa jemi në këta, të punojmë, të jetojmë, të falenderojmë, të adhurojmë, dhe largimin nga kjo jetë, kur të mos e harrojmë, pra. Nëse njeriu nuk kapet, pra, pas sa jetë dhe kujton jetën tjetër, zemra e tij sigurisht do të jetë e butë. Në një këshill që Imam Aliu alayhis salam i jep djalit të tij Imam Hasanit, thuhet: gjallëroje zemrën tënde me këshill, vdise atë me asket, forcoje zemrën me bindjen, ndriçoje atë me të vërtetën dhe dobësoje atë me kujtimin e vdekjes. Pra gjithmonë të kujtojmë se jemi kalimtar në këtë jetë. Si thotë në një hadith tjetër, jeton në këtë jetë si kur do të jetosh përgjithmonë, dhe kujtoje jeto për jetën tjetër si kur do të desësh për nesër.
Prandaj që kur të mos shpresojmë gjatë dhe të mos kapemi pas kësaj dynjaje kalimtare edhe mashtruese. Arsyeja e tretë e ashpërsisë së zemrës janë gjunahet e shumta. Imam Aliu paqja qoftë mbi të ka thënë, lotët thahan vetëm për shkak të ashpërsisë së zemrës. Zemrat ashpërsohen vetëm për shkak të gjunaheve të mëdha. Pa gjunahet e mëdha janë për shkak i ashpërsisë së zemrës. A qofshin për gjunahet e mdhaja, për të po bigjozi, alkoli, prostitucioni, vrasje, vjedhje, dhuna, të gjitha këto, nëse veprohen vazhdimisht, qojnë në ashpërsin e zemrës, dhe bën njeriun të pa mëshirëshëm, të pa dhemshëm, të ashpër, të egër, të dhunshëm. Dhe shikojmë, ashpërsi të zemrëve tek njerëzit arrin kulmin ku braktisin prindrit atyre, ose i qenë në Brazile, as në kujtohen. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wa ali në një transmetim të ardhur nga ai ka thënë, tri gjëra e ashpërsojnë zemrën: dëgjimi i të kotave, për tyre pra është edhe dëgjimi i muzikës së të shturrurve, kërkimi i gjuetis, pra ajo gjueti që bëhet thjesht vetëm për të vrarë kafshët apo gjahat e ndryshme, dhe shkuarja te dera e sundimtarit. Pra këto të treja e ashpërsojnë zemrën. Gjithashtu, i dërguari Allahut ka thënë, braktisja e adhurimit e ashpërson dhe ngurtëson zemrën, dhe braktisja e përkujtimit të Allahut, e përkujtimit të vdekjes, e vret shpirtin. Është e qartë se braktisja e adhurimit, dëgjimi i të ndaluarve, si që është pra muzika e të shturrurve, që është shumë e përhapur pasot, kërkimi i gjuetis, thjesht për hobi, thjesht vetë për të vrarë, dhe shkuara të dera e sundimtarit, të gjitha këto ka një të përbashkët, dhe të gjitha janë mëkate. Dhe të gjitha këto mëkate çojnë në ashpërsinë e zemrës. Shkaku i katërt të folurit e shumë pa përmendur Allahun. Dhe kjo fatkeqësisht gjendet sot kur ulemi për në për kafane, një orë, dy orë, tre orë, përgojojmë, flasim, thashë e theme, ande i këte, asë edhe një herë nuk vjen fjala të përkujtohet Allahu, të përkujtohet mirësitë Allahut, begatitë Allahut. Dhe këto lloj bisedash, bisedat e shumta, në të cilat pra nuk përmendet Allahu, këto çojnë në ashpërsinë e zemrës. Transmetohet nga i dashur i zemrës tona profeti Muhammed sallallahu alaihi ve sellem se ka thënë, mos flisni shumë pa e përmendur Allahun, sepse të folurit e shumë pa e përmendur Allahun të çon në ashpërsinë dhe ngurtësinë e zemrës. Nga njerëzit më të largët në Allahu janë ata me zemra të ashpra e të ngurta. Prandaj pa bisedat
që bëhen për çdo gjë dhe për çdo çështje. Dihet që ose janë të rreme gënjeshtra, ose janë biseda të kota e padobishme, dhe të gjitha këto lloj bisedash pa e largoj njeriu për nga Allahu dhe çon ja ashpërsojnë zemrën. Ndërsa ato biseda të cilën janë të vërteta, të përshtatshme, të dobishme, përmendet Allahu, përmendet begatit, mirësit Allahut, këto pra e zbusin zemrën. Sepse Kurani na thot ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Sigurisht që me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat. Bëhen bindse, bëhen të buta. Dhe mos përmendja e Allahut çon pranë ashpërsinë dhe ngurësinë e zemrës. Dhe shkaku i pestë dhe i fundit ndër shkaqet e shumta, që të qojnë ashpërsin e zemrë, është të ushqyrit me haram. Është transmituar nga Imam Huseini, paqja qombi të, se në ditën e Ashuras, ai ju drejtua banorve të Kufës. Por ata nuk e dëgjua. Ai u tha atyre, të gjithë ju, jeni të papindur dhe urdhër këtim, tha. Dhe nuk i dëgjoni fjalët e mia, për shkak se barqet tuaja janë mbushur me gjëra haram të ndaluara dhe zemrat tuaja janë të vulosura. Mirë ju, a nuk po dëgjoni? Të ushqyrit me haram ka mjaft efekte dhe ndikime, si dhe pasoja fatkeqe negative, të cilat e mbajnë njeriu pra të varur. Pra kjo të ushqyrit harama e mbajnë njeriu të varur deri në fundin e kësaj jete, me përjashtim të atyre të cilat zgjohen, kujtohen, pendohen, i kërkojnë falje Allahut për që plotën sonë. Për efekteve apo ndikimeve negative të të ushqyrit me haram, është pra ashpërsia dhe ngurësia e zemrës. Po ashtu të ushqyrit me haram ka pasoja edhe në jetën tjetër, që është pra ndëshkimi në zjarë të gjehennemit. Në ajetin 10 të surës Nisa, Allah i madhruar thot, inna alladhina ya'kuluna amwal al-yatama dhulman inna ma ya'kuluna fi butunihim naran wa yaslawna as-sa'ira. Vërtet ata që han pasurin e jetimit pa të drejtë, vetëm mbushin barkun e tyre me zjarr dhe ata do të diqen në zjarrin flakërues. Pra me patë drejtë që hanë pra haram pra. Pra ndaj, të kemi pra kujdes pra nga ku dhe si e fitojmë atë para që ne ushqehemi dhe ushqehemi dhe fëmijët e familje tonë. Pra. Sot, për shembull, ne jemi të sprovuar me konsumimin e parave për shumë, të paligjshme që janë në përmjet kamatave të ndryshme, që bankët i quajnë fitime, po ajo është kamatë. Po ashtu, prej të ushqyrit haram është që mos hahen ato mishra, apo ato ushqime që i ka ndaluar Allahu, siç është për mishin e derrit. Të mos hahet mishi i cili nuk është therrur dhe kur i cili është therrur pra dhe nuk është përmendur emri i Allahut. Por të konsumohen pa ai mish
i cili kur është therrur është përmendur emri Allahu, sepse ashtu na thot Allahu në Kur'an, na urdhëron pra. Nuk mund të pastrohet një mish kur vjen do të nxjerrë për të zier, apo për të skuqur, apo për të pjekur, nëse nuk është përmendur emri Allahut në fillim të therrjes së tij. Nuk e pastrot e nxerë atë. Pra ndaj pra, shëpyrë zotit kemi edhe tyqane që trajtojmë pra edhe ushqime halal, të përpiqemi që të ushqemi pra me ato ushqime që i ka lejuar Allahu fuqi plotë pra. Po ashtu, prej të ushqyre në haram, është edhe se ka njerëz të cilët janë të prekur nga moslyre të drejtave që u detyrohen njerëz të tjerë dhe të drejtave që kanë ndaj Zotit. Atë janë njerëz të tjerë që janë borxhet që i ka marrë apo ndaj Zotit të drejtat që kanë ndaj Zotit për sadakan, për zakatet që nuk i nxjerrin pra nga pasuritë e tyre. Dhe nëse nuk u e japin të drejtën pra qoftë njerëzve apo të drejtën Allahut, para të tyre halal do të jenë të përzihur apo me edhe parat haram dhe do të ketë një ndikim negativ në jetën tonë. Pasaj Imam Aliu, paqja qoftë mbi të, ka thënë: shkaku i tharjes së syve janë mëkatet të shumta. Shkaku i mëkateve të shumta është ngrënia e ushqimit të ndaluar. Ushqimi haram vjen nga harresa e vdekjes. Harresa e vdekjes vjen nga dashuria për këtë dynja. Dashuria për këtë dynja është baza e çdo gjunahu, baza e çdo mëkati. Pra të gjitha ato që përmendëm pra më lart, shkaqet i ka përmbledhë prisi besimtarve Imam Aliu a.s. në këtë thënje të ti mjaftë mrekullueshme. Dhe së fundi, në një prej urtësive të familjes së Daudit a.s. në të tjera thuhe: o biri Ademit, të është përsuar zemra se ti ke harruar madhështinë Allahut. Po të ishe i ditur për Allahun dhe i njohur me madhështinë e tij, do t'i frikësohesh gjithmonë atij. Prandaj e lutem Allahun që të jemi gjithmonë për atyre që e përmendin Allahun, për atyre që i frikësohen atij, për atyre që e falenderojnë, e adhurojnë Allahun fuqi plot. Dhe e lusë Allahun që t'jemi për e tyri që i kam zemrat e buta, e lusë Allahun të naruaj nga ashpërsia dhe ngurësia e zemrës, Allahun në ndryqoft jetën me tritën e Kuranit, Allahu i ruajt, ju begatoft, ju mirësoft, ju familje tuaja, këtë që t'jeni. Assalamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuhu, pashe bekimet, mirësit dhe mëshira Allahut që ofshim bimë.